Unë ta marë cilën duho pa bësh. A me rësh pës po du, së vyni e në grumë, du me që cu vetë marë vetë i krye. Furtë, ja pishtë s'far laperi i e ti, a shevet vetën. Ju jeni njerëz i menimi luftyra që za e bat një bëne e garo, po. S'pi merë ato të mire. Po se të dhe që bëtu një të kom vlo, të kom vlo, po s'far vlo, ju s'kini vlo. Po, vla, ne, jenë ato të thonë si njeri me të bo njerës po du, s'po e marë këto, s'po e marë ato. Merë një TikTokit, ha? Qa me tonë ti? A merë një vesë që nuk du as TikTokit, as nuk du privates, po du grusën, me desh gru ta marë që nuk du. Duhet pa qëtë ro, vla, vjetë. Po, një, nuk duhet mu gruja rëktor. Një merë, mu s'ka tuj vetë, ta pëm bukët, a qa ma më bëta mu më bëja mu qka. Unë e bëj vetë. Unë që mësu më bëja, unë e bëj për to. Unë s'po du me morë qovë një gru shqiptori, me ku se dëtë një njëre, që shë më një është më morë. Qa me po me to? Duhet me flejt me to me zërë, duhet me nejt me zërë, duhet me fujt me zërë. Ku s'ki i dashni së vyn gruja mu, është rëk. Më po me deshdi, ku t'i toni që... Ga, edhe pish pish t'mole, pish pufi shkoj marrë me komentisht. Po se du, ose puna me morë në botë i kush më këtë rëpër për rëktorë. Dil me këtë rasim, baba, rri me këtë këngë rasim. Hec, se ma qenë life i njerëzit jenë të idhënu, se s'va pranoj. Qullit me më? Se jenë... Tu ma qo që tre herë njerëzive që i vandalë.